Plazhi i Bishtkamzës ndodhet 11 km nga Durrësi, dhe gjithë kësaj periudhe është ndruar në një destinacion për pushuesit vendas, të cilët shprehen se preferojnë qetësinë që mbretëron në këtë zonë. Qetësia më tepër, një dhe kemi dhe afër shtëpisë, nga që jemi po nga kjo zonë afër. Vend shumë i qetë. Ka pak herë sot, shumë i qetë. Via Bregdetare ka një gjatësi prej rreth 13 km, me sipërfaqe me rër, ujë të pastër dhe mjaft i përshtatshëm edhe për fëmijët. Por edhe këtu problem për pushuesit mbetet mungesa e infrastrukturës. Do investime për rrugën, për dushe, për ujë, për roje bregdetare. Përgjithsisht mirë. Për të apasionuar të natyrës, kjo zonë turistike ofron edhe një nga lagunat më të rëndësishme në vend, e cila shtrihet në të dy anët e rrugës së plazhit. Kur ora e gjelbër nis në pikën skajore të Porto Romanos dhe vijon deri afër grykderitjes së lumit Erzen në det, duke i krijuar mundësi vizitorëve të kryejnë aktivitet fizik apo të organizojnë një piknik. E gjithë kjo hapësirë shtrihet në veri të qytetit të Durrësit, që nga vendasit njihet edhe si plazh i sektorit Rinia dhe mund të arrihet vetëm për 15 minuta udhtim me makinë nga qyteti.